hapet rruga për banorët e Krujës dhe Fushkrujës në autostradën Thuman-Kaçar. Kryetari i Degës së Partisë Demokratike Euroatlantike Kruj, Sabah Sheta, shprehet se haksi në rrugën Thuman-Kaçar është mundësuar tashmë. Në një postim në Facebook, Sheta shprehet se nga sot mira bizneset e zonës dhe 85.000 banorët e bashkisë kanë akses në rrugën Thuman-Kaçar. Sipas këtij aksesi, u mundësua falë rezistencës e piket jashtëzakonshme të vëllezërve dhe motrave krutane, të cilët mundën të fitojnë atë që ju mohua e drejta lëvizjes pa pagesë, si dhe për të mos shkuar deri në Kaçar dhe ardhur më pas në banesat e tyre.